Rikthehemi në ditar, për 24 orësh flitet vetëm për atë listën e trajnerit Silvinho, së pari për 2 misore dhe më pas lista që do t'i dërgohet edhe UEFA-s për grumbullimin për Euro 2024. Disa u gëzuan që pan veten pjesë të asaj liste, një pjesë tjetër jo. Ne ndajmë një koment me Hajer Zeqirin, ish futbollisti kombëtares, mirë se vjen. Përshëndetje. Së pari si e pe listën, çfarë mendimi ke për këtë grumbullim paraprak për Euro 2024? Patjetër që përpara publikimit të çdo liste në një kompeticion kaq të rëndësishëm siç mund të jenë Europiani apo Botërori, patjetër që ka polemika. Ka gjithmonë polemika sepse trajneri ka idetë e tij dhe numërisht i kufizuar lojtarëve, të gjithë duan të bëjnë pjesë kombëtares, për më tepër në një vend si vendi ynë që është një vend i vogël dhe jo shpesh herë në marrin pjesë në për këto kompeticione. Patjetër që më vjen keq për disa lojtarë, më tepër më vjen keq për Uzuni dhe Cikalleshin. Tani legjionarët i kemi quajtur ne, Cikalleshi, Uzuni, Kedi Barre, të tre shumë të rëndësishëm gjatë ndeshjeve kualifikuese. Pse mungojnë në grumbullim? Dgjoj, un kam ndoshta me shumë vëmendje edhe trajnerin Silvinho ditën në konferencë, e kam dëgjuar që në momentin e parë që ka ardhur në radhë të kombëtares, edhe kam vënë që është një trajner shumë racional, ka ide të tij dhe shumë dhe tepër metodik në mënyrën se si kërkon të implementoj filozofinë e ditë lojës. Dhe duke pas parasysh këto elementa apo këtë këndvështrim, mendoj që ai duke përshtatur të tre ekipe kundërshtare që ne kemi në Europë, siç janë ekipe shumë të mëdha siç Italia, Spanja apo Kroacia, patjetër që kam menduar që disa lojtarë që kanë karakteristika të caktuar për atë model apo sistem lojës që mendon ai se do të hedhë apo do të luajë kundër këtyre ekipeve. Patjetër siç thash më vjen keq për shkak për Cikalleshin edhe për Ozunin, patjetër sepse kanë qenë pjesë integrale e kombëtares në kualifikime. Edhe patjetër që meritoj një vend për të në radhët e grumbullimit tani për Europianin, por siç e thash, trajneri është shumë i qartë në idetë e tij. Për sa i përket të Cikalleshit, mendoj që duke qenë se ne ndolozim gjithmonë një anë teknike disi më të tresh, ndolozim kundër ofensiv, mendoj gjithmonë që lojtarë me karakteristika si Broja ka më tepër shanse, apo Daku ka më tepër shanse për të qenë prezent dhe më të dobishëm. Ndërsa, po më vjen keq sepse Cikalleshi ka qenë gjithmonë pjesë thelbësore në gjithë ndeshjet e kualifikuese dhe nga kjo anë patjetër që krijon polemika. Ndërsa për Uzunin mendoj që duke qenë se te ekipi i në Granada ai po ka bërë një sezon të shkëlqyer, luan si një sulmues i parë, kurse te ekipi i kombëtar ka luajtur më tepër si një winger, si një sulmues ansor. Gjë që në momentin që e ka futur apo i ka dhënë, të themi, shansin për të qenë pjesë kombëtares në këtë kualifikim, nuk ka marrë ato sinjale që ai mendon. Dhe për këtë arsye ka menduar, pavarësisht sezonit të mirë që ka bërë me skuadrën e tij Granada, që të zgjedh lojtar që ai mendon. Ai është trajner, çdo trajner ka idetë e tij, ka dhe preferencat e tij. Duhet ta kemi parasysh këtë, duke qenë se ne shikojmë ka preferencat e tij, ka idetë e tij, ka disa që i pëlqen më tepër, beson te disa lojtar më tepër dhe kështu ka bërë zgjedhjet e tij. Dakor, në grumbullimin e dieshëm nuk kanë munguar edhe surprizat, siç ishte për shembull kapiteni i U21 me Don Berisha, debutues. Ja pra, në qoftë se shikojmë listën me vëmendje, janë disa lojtarë. Është me Don Berisha që është mesushori, është një lojtar i ri i talentuar që los në radhë të Leçës. Los së bashku është edhe Ilber Ramadani, po ky është tepër i ri. Dhe Arber Hoxha që los në radhë të Dinamos Zagrebit, edhe ai në pjesën ofensive. Këta janë dy emra që të themi që kanë bërë një surprizë apo përshtypje. Më tepër patjetër për Medon Berishën, sepse është një lojtar i ri që nuk ka marrë në minuta apo nuk ka qenë i aktivizuar edhe më parë për sa i përket ndeshjeve të kualifikueset dhe jep sipas Silvinos jep një indicie apo një të themi një shtys duke grumbulluar qytetarin e Europianin për ta pasur
themi në vazhdim apo në të ardhmen e kombëtarës. Dakor, janë nga 27 lojtarë, të cilët janë pjesë e këtij grumbullimi paraprak të Silvinjës, një do duhet të largohet, diskutohet shumë mes Simonit dhe Kastratin për portën. Apo mund të jetë edhe një emër tjetër? Jo, mendoj që një nga radhë portierë mund të largohet për të lënë vendin listës përfundimtare të 26 lojtarëve dhe unë mendoj që do jetë mes dy portierëve që ju përmendët. Dakord, mund të kemi surprizat të rinë në listën përfundimtare, me qënë se e theksuam që kjo është paraprakja, do të shijen edhe në dy misore që kemi përpara? Ja, nuk mendoj që do ketë surpriza, sepse praktikisht gjatë lista është e përmbyllur, duhet vetëm një lojtar që të largohet nga lista përfundimtare, kështu që mendoj që edhe ky lojtar mund të jetë një nga portierët, që e përbëndën pak më parë, që nuk mendoj se do ketë surpriza, në qëse mund të ketë dëmtime, për bazë datës 7 qeshorë, është data përfundimtare. Ti i përmëndë pak më parë, ato që ne do të kemi përbalë, pak të nëndeshjet e para, Spanjën, Italinë, Kroacinë, dhe the që Silvinjo i ka bërë këto logari, duke e ditur se si luajnë lojtarët tanë, por edhe duke e ditur se kë kanë përbalë. Edhe vetë Silvinjo është pyetur një ditë më parë, zgjedhjet në mbrojtje ka bërë nga Afrika e kundërshtarve, si ishe? Jo, nuk mendoj që i ka bërë nga Afrika e kundërshtarve. A i ka një ide shumë të qartë përsa e përket modulit të lojës, sistemi të lojës i ka analizuar dhe i ka studuar me kujdes edhe ekipet kundërshtare, anë ekipet të mëdhenjë, anë ekipet të mëdhaja. Se po flasim për Spanjën edhe për Italinë, që janë realisht ikonat të futbolit botëror. Kështu që i ka analizuar me shumë vëmendje edhe lojtarët përbërës që kanë këto, edhe mënyrën se si luajnë. Edhe duke parasysh këto element, ai ka menduar që të ketë një listë lojtarësh me karakteristika që mund t'i përballoj për këto tre ndeshje. Dhe që mendon ai që mund të arrit të ketë probabilitetin për të pasur suksese. Mos harojmë se sido që të jemi ne me shumë dëshirë e kemi patjetër që jemi shqiptarë dhe jemi krenar për ekipin tonë kombëtar, por mos harojmë të jemi pak edhe me këmbë në tokë. Mos të kalojmë në atë pjesën euforike sepse është një arritje shumë e madhe vetë pjesëmarrja që ne jemi në një kompeticion si europiane. Megjithatë një objektiv duhet ta kemi. Objektivi jonë ishte... Që do tjetë? Objektivi jonë pjesëmarja, dakor? Objektivi jonë kryesor ishte pikërisht të themi kualifikimi për këto finale, por pa tjetër që ne jemi tashmë aty, dëshirojmë të jemi edhe prezent, pse jo edhe në një farë mënyrë të kemi edhe në atë impaktin, edhe pse jo të marrë rezultat, absolutisht, sepse shkojmë 11 kundër 11, pa tjetër edhe duhet që të kemi besim, forcë, kurajo, që edhe mund të marrë rezultat, pa tjetër, se shkojmë atje, jo thjesë sepse duhet të bëjmë shëtitje. Qëfar do të nëziste, ku që zindë? Nuk ka asë një gjithë... Vëtëm përbal një Italie, përbal një Spanje të tjilë, përbal një Kroacie? Vetëm fanella që ka në da përbal dhe nëzis. Në qësë të shikojmë fanella në dzurë të Italis, apo të Spanjës dhe lojtare që ka në përbal, pa tjetër kjo është themi motivimi më i madh që mund të kenë lojtarët dhe kombëtarët, sepse projektorët do jenë vetëm aty, është vitrinë e madhe, edhe për ata, edhe për sa i përket karrierës së tyre, të ardhmes së tyre. Kështu që nga kjo anë nuk ka asgjë tjetër që mund t'i motivoj më mirë lojtarët dhe kombëtarët sa që janë këto ndeshje. Nëse flasim për rezultat dhe pritshmëri, do të ishte goli një nga kënaqësitë më të mëdha, një gol përballë se cilës për tyre? Pra, edhe nëse ne humbasim një gol? Tani, mbaj mend që në kualifikimin e parë në Francë 2016, atëherë ishte pa tjetër në arritmë të fitojmë, të kishë një fitore kundër Rumanisë, në deshën e fundit, me golën e Sadikut. Pa tjetër që ajo është arritja, është një fitore për një ekip si Uni, që ishte mërë dhe pjesë për të parë. Pa tjetër që edhe tashmë, çdo lojtar dëshiron pa tjetër të lë gjurmën e ti në këtë kompeticion, sepse është vërtet një ngjarje historike dhe një memorje shumë e madhe për çdo lojtar që mund ta ketë në historinë e tij. Gjithsesi në futboll gjithçka mund të ndodhë, tha dhe zoti Duka një ditë më parë, më kujtohet ta Europiani 2016-s. Një krahasim, a bëjmë dot 2016 me kombëtaren e 2024-s, shkojmë më të sigurt, shkojmë më kompakt, shkojmë me një shpirt loje krejtë ndryshe, kemi një eksperiencë nga e shkuarat, mos mjaftojemi vetëm e pjesëmarjen, pra sa ndryshe, sa të sigur të shkojmë?
për të gjitha euforizmit që ti me drejtë përmendë pak më parë. Jo, shumë e rëndësishme që ne kemi gjaj një përvojë tani në kompeticion si çështë europiane. Atëherë ishte vërtet një kualifikim historik, sepse ishte e parë që një vend si Uni, një ekip si Uni merrte pjesë në një kompeticion kaq të rëndësishëm. Patjetër që kemi më tepër përvojë, kemi më tepër përvojë edhe për sa i përket administratës apo nga ana e federatës, por patjetër që ndryshon tërësisht mënyra e përbërjes së ekipeve që ishte në atë europian me ekipin aktual që kemi. Ndryshon tërësisht mënyra e mendimit, e idesë, e mënyra e lojës, përbërja lojtarëve, karakteristikat e tyre ndryshojnë patjetër. Por ajo që mendoj nuk ka ndryshuar dhe nuk ndryshon është patjetër dëshira, shpirti edhe krenaria që kanë për këtë fanell. Dakor, jo të gjithë kanë mundësi që të bëjnë pushimet në Gjermani deri në 9 korrik, siç tha zoti Dukaj ditë më parë, megjithatë e sigurtësh që shqiptarët kudo që të jenë do ta shijojnë kontarin e tyre. Absolutisht, kjo është pak e sigurt. Faleminderit shumë, besoj të tjera biseda do të ndajmë së bashku edhe në vim, na pret një muaj interesant. Faleminderit. Juve.